Nisit e përshëndetje. Në orën 13 mbledhet Komisioni Hetimor Parlamentar për kontratat koncesionare për sterilizimin dhe check-upin në shëndetësi. Ky komision i ditës së sotme pritet të zhvillohet normalisht pra me prezencën e të gjithë anëtarëve të komisionit, të majorancës dhe opozitës. Deputetët socialistë pritet të kthehen në punën në tavolinën e punës së Komisionit Hetimor pas bllokimit dhe bojkotit që ata i kanë bërë 4 mbledhjeve të mëparshme. Dhe mospranija e deputeteve socialist ka sjell edhe dështimin e 4 mbledhjeve të mëparshme. Në mbledhjen e sotme, deputetet socialist pritet të prezantojnë planin hetimor të komisionit të posaçëm parlamentar hetimor për koncesionet në shëndetësi, një plan hetimor i punuar nga ekspertët e majorancës socialiste, një plan i cili parashikon hapa konkret për sa i përket punës që komisioni hetimor duhet të ndërmarrë gjatë këtij mandati i cili mbaron në fund të muajit korrik. Sipas propozimeve për planin hetimor të përgatitur nga ekspertët e Partisë Socialiste, janë disa pika ndër to është përcaktimi objektivit dhe qëllimit të planit të hetimit, përcaktimi i kufive të juridiksionit të komisionit hetimor, veprimtarisë e komisionit hetimor, seancat dëgjimore dhe analiza, përgatitja e rekomandimeve të nevojshme në fund të komisionit hetimor parlamentar. Pra, pritet të kemi një mbledhje e cila pavarësisht me prezencën e majorancës në opozitës, po pritet të kemi një mbledhje ku me shumë gjasa nuk do të mungojnë edhe diskutimet, por edhe replikat mes palëve në funksion të këtij komisioni hetimor parlamentar, gjithmonë duke marrë parasysh edhe se si ka qenë ecuria e mbledhjeve të mëparshme kur prezenca e të dy palëve ka qenë në komision. Nisida. Do të shohim se si do shkojë në fakt Ergys, edhe pse thuhet se nuk do të ketë bojkot, ajo çka kemi diskutuar, gjithsesi do të presim zhvillimet e këtij komisioni ditën e sotme në orën 13:30. Po nisit presim të shohim se si do të jetë ecuria e këtij komisioni për kontratat në shëndetësi. Është sigurisht që majoranca do të jetë në mbledhje, por pritet të kemi debate gjithsesi në mbledhjen e këtij komisioni hetimor. Po, do të mbetemi në kontakt. Faleminderit shumë Ergys për informacionet. Faleminderit ju.